Duke kërkuar një zgjidhje sa më të shpejt për njojën e pensioneve dhe kontributeve që kanë derdhur në Itali, emigrantët shqiptarë që jetojnë dhe punojnë prej vitesh në shtetin fqinj, kanë zhvilluar këtë të njëjtën një protest para ambasadës italiane në Tiranë. Qytetarët shprehen se kontributet shoqërore që ata kanë dhënë në Itali nuk derdhen në llogaritë e tyre. Gjë që sipas tyre është e turpshme, pasi vetëm me pensionin e pjesëshëm në Shqipëri e kanë të pamundur të përballojnë jetesën. Përderisa taksat i kemi paguar njësoj, duam të gëzojmë të drejtën e pensionit. Njësoj si në shtetasit italian, të jemi të barabartë. Kemi disa vite që përpiqemi, grupet e punës teknikisht kanë arritur një akord, i kanë firmosur, por kanë mbetur në parlament italian edhe shqiptar. Për ditë njoj njërë se vdesin prejtë, pak zu pensionin, pra janë prejtë, kanë punuar 19 vjetë në Itali, i 20 sa 30 vjetë në Shqipëri, jetojnë me 150.000 lekë, të mojë Shqipëri. Që ne emigrantat shqiptarë në Itali, jena, si thonë, jetima. Pse jena jetima? Nuk pyt kush për ne. Sa kaq përpara ambasadës për të biseduar me protestuesit doli vet ambasadori italian Fabrizio Bucci, i cili u shpreh optimist për zgjidhjen e situatës dhe se nga ana e palës italiane po punohet që të përshpejtohen të gjitha procedurat. Më bëhet që e fit ju njoh, më duhet ju siguroj që nga pala italiane po bëhet maksimumi për të zgjidhur këtë problem. Kemi folur për të arritur një dakordësi me palën shqiptare. Ne jemi tani në momentet e fundit të dakordësimit, por mungojnë pak gjëra. Në javët e ardhshme apo maksimumi në muajt e ardhshëm do të realizohet firmosja e marrëveshjes italo-shqiptare. Ka qenë pak e vështirë sepse ka pasur disa teknikalitete për procedurë. Keni fjalën time që nga pala italiane po bëhet maksimumi. Bëni pak durim. Shqipëria ka marrëveshje për njohjen e pensioneve me disa vende, por ende jo të finalizuar me Italinë. E një marrëveshje të tillë do të bëjë e mundur që qytetarët të cilët jetojnë dhe punojnë në të dyja vendet, kontributet të mblidhen duke bërë të mundur që të marrin pension në të dyja vendet.